Pse shumë vajtur gjallë, sidomos unë shoh shprehjen e nacionalizmit shqiptar më hapur pas viteve 90, është fakti që u kaloi nga një sistem diktatorial në një sistem më demokratik ku liria e shprehjes ishte më e lirë. Dhe për sa kohë që filloi dhe konflikti në ish Jugosllavi. Atëherë ishte një fenomen legjitim, kjo ishte probabilisht e mundshme që të ngrihej në ndjenjën nacionale, për sa kohë që u ndodhën dhe ngjarjet në Kosovë dhe në Maqedoni. Kjo që për sa kohë që problemi nacional nuk është i zgjidhur apo merr duk, ka ndryshime në një farë mënyrë është e legjitimuar edhe ekzistenca e national feeling si ka. Ai autori në mos gaboj që s'm kujtohet emri që thotë pak a shumë, po perifrazoj nuk është e saktë, nacionalizmi në fakt është ideologjia moderne e globalizmit. Pikërisht është nacionalizmi ekonomik është globalizmi, shenja e barazimit midis tyre. Pra globalizmi sotëm është nacionalizmi ekonomik. Ne edhe Nathalie e përmend në ekuacionin e famshëm të Hobsbawmit, që e shfrytëzon më pas dhe Gellner në një studues tjetër i nacionalizmit. Kemi shtetin të barabart me nacionalizmin plus ose shtetin barabart me nacionalizëm, dhe në rastin kur nuk kemi shtet, kemi nacionalizmin, që është një shumator e politikës, ekonomisë dhe kulturës. I thash çfarë tanit dhe ngulmoi në rastin e dëshirës, sepse kemi rastin e nacionalizmit tek hebrejt, nuk kishin një shtet. Por ama fuqi ekonomike dhe kultura të jetë e thelluar, politika, rrënjët historike, origjina, preardhje, të gjitha bën të mundur ose realizuan ato që dukej pothuajse mitike, histori biblike, të famshme. Pra jo detyrimisht, jo gjithmonë, në shumicën e rasteve është kështu. Dhe historia tregon që është kështu siç themi, që shtetet kombëtare krijojnë dhe edhe po se patën e shpikin kombin, me të drejtë thot Natalia tek shtetet bashkuara, po. Shpikin kombin, dhe po nuk e patën, është i nevojshëm, por jo gjithmonë është vërtet, nuk është një postulat i shkruar dhe pazëvendësuar. Udo, kam një pyetje konkrete për ty. Folëm po flas tani edhe si përkthyes i librit Natalis, po edhe si le të themi iniciativave tjera të përpjekjes për le të themi për të futur argumente të cilat më pas debatohen. Dhe për të tronditur le të themi edhe një skem apo një ngrein të ngritur të një mendimi të caktuar. Ky libri i Natalis natyrisht është provokativ, edhe Lubonja e paralajmëronte në një shkrim të tij sot te Corrieri, që është le të themi një libër i cili do të ngjalli debate në ambientin shqiptar. Por në një situatë të tillë të Shqipërisë kur kemi një lloj entuziazmi, një lloj optimizmi kombëtar për shkak të zhvillimeve, por nga ana tjetër kemi probleme të pazgjidhura, Kosova, Maqedonia, Malizi, çështja Çame etj etj. Pse lexuesi duhet ta marrë këtë libër në dorë dhe të mos thotë që po unë mirë jam me këto që kam mësuar deri tani? Me patriotët që kanë qenë patriot, me ku diun që nuk ka pasur shtat i dera, njëra që vinte nga me frymëzim helen, tjetra me frymëzim musliman apo osman, tjetra me frymëzim latin, por kanë qenë ata të cilët kanë pasur një ideologji kombëtare e cila në fakt më është brëndësuar mua dhe që vazhdon tjetë sot e kësaj dite dhe që mua më pëlqen tjetë kështu. Atëherë përveç keqkuptimit të madh që përmenda më përpara, do më thënë që ne e konsiderojmë kombin të përjetëshëm, ka pasur dhe një keqkuptim tjetër po aq të madh në lidhje me rolin e historisë. Çfarë është historia? Ne sot shpesh dëgjojmë debatin rishkrimi apo rishikimi i historisë. Për mendimin tim, çështja duhet shtuar rikonceptimi i historisë. Çfarë është historia për ne? Për ne historia deri sot, duke mos dashur të mohoj dhe përpjekjet që janë bërë për të shkruar historinë më mirë se ç'është shkruar, është konceptuar më shumë si një pedagogji e masave, për masat, për popullin. Do të thotë që populli t'i jepë një dinjitet, t'i ngjallë një krenari për historinë e tij, dhe në këtë mënyrë, me një frymë të theksuar romantike, do thosha unë, edhe nacionaliste, është ndërtuar një histori sa më e denjë, le të themi, në mënyrë që kur të huajt ta lexojnë këtë historinë, të mendojnë që ky popull që ka vërtet një popull me histori të madhe. Domethënë, ky ka qenë një objektiv thelbësor në shkrimin e historisë. Në këtë rast ne nuk kemi të bëjmë, le të themi, edhe nuk kemi të bëjmë me shkencë, po të kemi të bëjmë me një element edukativ, pedagogji, dhe pastaj aty këtu sigurisht mund të gjenden edhe argumenta historik.
Në rast se ne do të nisemi gjithmonë nga ideja që pse ne duhet ta bëjmë këtë libër tani që kemi çështën kombëtare, kemi problemin këtu, problemin atë, atëherë ne nuk do të bëjmë shkencë. Pse ne, jo pse ne. Jo, pse lexuesi duhet ta marrë në dorë këtë libër, pse na vlen një debat tani? Unë them që ky libër është shumë i nevojshëm për të mësuar historinë tonë. Në qoftë se ne duam të mësojmë historinë si një proces, domethënë e kuptuar historinë si një proces epistemologjik, si një proces i njohjes të shoqërisë, atëherë ky libër duhet lexuar. Por meqense historia është një mjet shumë i mirë për të legjitimuar interesa politike, interesa pushteti, ajo është abuzuar shumë. Dhe atëherë ne mund të themi edhe këtë, edhe siç është thënë edhe në rastin e librit të për Skënderbeun që çfarë duhet ky libër kur janë shkruar 1500 libra, është thënë. Pse duhet na duhet ky libër? Në qoftë se ne vazhdojmë me këtë logjik, atëherë ne i vëmë një bllokazh procesit të njohjes. Në qoftë se ne duhet ta njohim, do të duam që ta njohim historinë, historia është një proces me fund të hapur, do të vazhdojë gjithmonë. Ky libër na njeh me historinë tonë. Patjetër. Nuk ka doza subjektiviteti, po themi, nga Natali në këtë libër. Tashi është një libër ky Natali. Ka patjetër një dozë subjektiviteti, se kam thënë për dokumentet edhe zyrtare ka edhe kanë edhe një subjektivitet, edhe ku unë shkruaj është me një subjektivitet, pa tjetër, por më duket se është interesant, po pa tjetër përpiqem ku shkruaj të jem sa më objektiv se sa është mundur, edhe pastaj mund të kemi një debate si sot edhe diskutimet pa tjetër, po më duket se edhe për të avancuar në debatin këtu, libri është interesant. Jo, që libri është interesant. Jo, është interesant, po ndoshta si tjilë, por edhe për të hapur një debat edhe diskutimet, nuk do më thënë se është provokativ, si nuk dua polemikat për shembull, për shembull një për mua do të jetë shumë mirë ku shqiptarët do shkruajnë për Francën, për historinë e Francës, po patjetër, ose e Greqisë, po historian i madh francez André Raymond, që është specialist për Egjiptin, thotë Franca është vendi më i mbyllur në pranimin e historianëve tuaj për historinë e Francës. Mund të ta jap edhe indikacionin e saktë. Franca është vendi më i mbyllur, kështu e thon. Do të ka edhe drejtë se në Francë ju i burgosin ca historian apo jo? Po, ne si burgosin pa për shembull për këtë temën ne përdorim tani shumë një libër që është shumë interesant edhe shumë me rëndësi nga Eugen Weber, më duket se titull Peasants into Frenchmen. Ai shpjegon se është vetëm në shekullin 19 se fshatar franceze u bën francez në fakt. Të më thënë është një proces që ishte paralel me procesin e zhvillimit të shqiptarizmit në perendorin Osmane ose në... Oh. Kam dhe një pyetje të fundit, nga gjithë ajo galeri personazhesh që vërtiten, që kanë qenë dhe që ju i risillni në librin tuaj, kam dhe një për cilin keni më shumë simpati? Jo. Unë kam simpatin kur nuk e shkruaj historinë. Po dakor, domun për ndonjë nga ata aty nuk keni fituar, pasi e keni mbaruar librin, pasi e keni hedhur dhe një sy, nuk keni fituar simpati më tepër se për tjerët?